Në planin politik është një reagim i shqetësuar, sepse zoti Ahmetaj përfaqësonte një nivel të lartë të përfaqësimit politik dhe sidomos në nivelet e ekzekutivit shqiptar që kryeson kryeministri Rama. Pasoja që vjen prej akuzës së ngritur zyrtarisht nga organi SPAK-ut dhe sidomos prej procesit të nisur me zotin Ahmetaj është një pasojë jo vetëm juridike, por në mënyrë të drejtë për drejtë një pasojë politike. Është kjo arsye pse edhe kapacitetet e opozitarizmit gjatë ditës së djeshme në jetën parlamentare dhe jo vetëm, sidomos në atë të ligjërimit dhe komunikimit publik, janë shumë fishuar. Është i vetmi rast dhe i pari rast në harkun kohor të 2 viteve që kryesusi i grupit të opozitarizmit më potencial, që është zoti Berisha Talimit, ka duar trokitur atë që ai e ka kontestuar dhe madje nuk e ka pranuar në një lloj kuptimi, kryesusin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin Spahia. Në zotin Bardhi, Gaz Bardhi. Në këtë këndvështrime, besoj kemi një problem me internetin, nuk e di nëse kam zotin Qipa. Jemi duke diskutuar sa i takon reagimit që kryeministri Rama ka patur pasi kuvendi dha dritën jeshile me 117 vota pro autorizimit të SPAK për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, ish minister i financave, ish minister i ekonomisë, ish minister i rindërtimit pas tërmetit të 2019-s, një nga eksponentët dhe bashkëpunëtorët më të ngushtë kryeministrit Rama që ka mbajtur disa poste kyçe që siç e kemi diskutuar deri më tani mbi të rëndojnë tre akuza për çështjen e inceneratorëve. Shpërdorimi i detyrës ka qenë një ndër akuzat që përflitej se do të rëndonin mbi të, por në fakt nuk është pasqyruar në dosjen e SPAK, rëndojnë vetëm tre akuzat tjera, siç është korrupsioni, fsheja e pasurisë dhe pastrimi i parave. Nuk e di nëse e kam zotin Qipa. Zoti Qipa? Po, ju dëgjoj. Po, ju dëgjoj. Pra, në këtë këndvështrim, reagimi i kryeministrit dhe fjalimi që ai mbajti në opinionin publik ishte i mirë përgatitur. Jo vetëm nga pikpamja stilistikore, një të cilën ai shpesh e dëshmon këtë gjë, por në mënyrë të veçantë nga përgatitja tekstuale për kumtim politik dhe mesazhin që duhet përsillte. Ka një moment të cilin duhet ta diskutojmë dhe që ka të bëjë me faktin se si metodologjikisht po e pozicionon kryeministri Rama dhe qeveria e tij marrëdhënien me antikorrupsionin dhe në mënyrë të veçantë me mundësinë e lejimit të organit më të rëndësishëm dhe më të ri të drejtësisë shqiptare që është SPAK për të kryer proceset e më vetësishme të hetimit korrupsionit dhe të abuzivizmit. Duket sikur kjo bie krye këput ndesh me trashëgiminë politike të ekzekutive dhe të mëparshme shqiptare. Dhe po krijohet një qasje e re që është pothuajse e pakrahasueshme me askënd në harkun kohor të 32 viteve të periudhës postkomuniste në Shqipëri. Po a mjafton kjo? Unë mendoj që kryeministri Rama në këtë moment nuk është një kryeminist i cili e ka qëllim në vetvete marrëdhënien me atë që quhet më vetësimin e institucioneve drejtësisë nga institucionet që praktikisht po i shkakton një kosto të ndjeshme dhe të pandjeshme politike. Dhe një kosto e cila lidhet kryesisht me shqetësimin e opinionit publik, sepse nuk mjafton vetëm